Bashkë me neve dhe sigurisht momentin e sotëm do ta filloj me një temë mjaft interesante, me një të ftuar që e kam po ashtu një profil mjaft interesant, por jashtëzakonisht i dedikuar për punën e tij që e bën. Arkitekt ka shumë vite që e ushtron këtë profesion, por realisht tash e ushtron edhe rolin e drejtorit të urbanizmit në komunën e Prishtinës. Me mua sot në studio Arber Sadike. Përshëndetje, mirë se vjen moment. Mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. E kemi filluar vitin mbar, sidomos ju sikur drejtori. Po, po shpresojm që po. Do të thonë kemi bën një fillim që për cilin jemi përgatitur gjatë. Për herë të parë kemi filluar me procedurat digjitale të aplikimit për kushte ndërtimore dhe leje ndërtimore. Në fakt është filluar edhe më herët si pilot projekt para se të filloj unë mandatin për kushte ndërtimore vetëm për kategorinë e parë. Mirë, po për fat keq nuk është që ka pas shumë sukses edhe për arsyet ndoshta mos interesimit, sepse nuk ka qenë obligative, po ka qenë vetëm kështu opsionale mundësia me apliku edhe në mënyrë digitale dhe zakonisht njerëz që janë të prirur me vazhdu atë rrugën me cilën mësohen edhe pastaj shumë pak ka pas aplikimet asaj natyre dhe si rrjedhojnë nuk mund të themi që ka pas ndonjë rezultat kush e di se çfarë. Ju si që dini me fillimin e mandatit të kryetarit të kryeqytetit Rama, ai një prej premtimeve të tij dhe si më thon dedikimeve të tij, meqense është edhe i fushës së arkitekturës dhe ndoshta edhe ajo më ka bërë që më qenë afër tij, ka qenë edhe digitalizimi i proceseve në përgjithësi, po sidomos kjo pjesa e ofrimit të shërbimeve në urbanizëm, meqense bëhet fjalë për shërbime të cilat janë edhe të ndjeshme në kuptimin e interesave, edhe të rëndësishme për qytetin në kuptimin atë se çka prodhon në fund të procesit, çfarë kualitetit të lejeve lëshohon. Edhe gjithë kjo, si me thonë, ka qenë që me qenë të dedikum gjatë gjithë kësaj kohë, sepse këtë që e fillu mbarë që ju, po e thonë edhe qoftë ashtu si shtanë ju, është një kohë jo e vogël e para përgaditjes për të fillu me një proces, një procedur tillë tre. Dhe urojmë shumë që në fakt i jap edhe rezultatet e veta, pasi që numri i radhëve, themi, edhe atyre që kanë pritur në radhë të tëra ka qenë i madh vitin e kaluar, bëhet fjalë për 400 të tilla. Po. Ne tash edhe shpresojmë, po edhe besojmë, sepse fundja po bëjmë diçka që gjithë rajonive që ka bërë, gjithë bota ka kohë që këto procese vetëm se i ka fillu qysh më herët. Tash pa dasht me fajsu askënd, rrethanat e tona gjithmonë kanë qenë tilla që për fat keq shumë gjëra i bëjmë të fundit, po e rëndësishme është që po bëhen dhe po them këtë me qenë se po e veni në dyshim si të themi suksesin, unë mendoj se mund të ketë vështirësi në fillimet e para, në mujt e parë, sepse rezultati detyrimisht që do të jetë shumë i mirë, jo veç më i mirë se sa që është, sepse e nuk është në i punë e madhe me bo diçka më mirë se sa që është, po mendoj që do të jetë shumë më i mirë, sepse thash, gjitha statistikat, gjitha vendet cilat vesh kanë fillu me këto mënyrat të dhënjes së shërbimeve digitale, japin shërbime shumë më kualitative dhe rrjedhimisht edhe palët janë shumë më të kënaqur se sa para se të fillohet me shërbimet të tilla. Keni cekur që disa nga sfidat realisht kanë qenë numri i madh i aplikimeve, numri i vogël i zyrtarëve të angazhuar për këtë pjesë, planet e shumë të themi në atë pjesën, sidomos arkiva ju e organizuar mirë. Mendoni që këto sfida do të zhduken me këtë proces që keni nisur të digitalizimit? Disa, unë nuk jam kështu për nga natyra absolutist që me thonë do të zhduken, po që do të minimizohen pa tjetër që do të minimizohen. Disa dhe do të zhduken, sidomos të kjo pjesë e arkivimit, po thuj se do të zhduken më këto natyra asaj që një dokument se ku mbeti në arkivu, regjistru, së regjistru, e gjenë kur duhet apo se gjenë, sepse në momentin vetëm gjatë procesit të aplikimit, gjatë procesit të uploadimit apo ngarkimit të materialit për të apliku për një leje ndërtimore ose kushte ndërtimore, i gjithaj materiali automatikisht edhe arkivohet. Dhe me një farë mënyrë është e pamundur ai në momentin që duhet mos me qenë atje ku është arkivu, sepse dihet që arkivimi digjital është shumë më i sakt, shumë më i vërtet, shumë më i vështirë, mos themi pamundur për të
manipuluar, për të zhdukur e tjere tjere, sepse në gjithë këtë proces lihen gjurëm, shenjat cilat janë të pa mundshme me u zhba edhe mos me mbet në qofë se kush do qofë bën çfarë do lloj veprimi mbranda gjithë këti proces. Dihet për shembull koha prej fillimit të aplikimit, prej sigurimit të nënshkrimit, pastaj të përcjellja e rezultateve dhe dokumenteve përcjellse, e deri tek një përgjigje, ka një afat kohor për gjithë këtë proces? Në fakt, ne jemi të obliguar që afatet të cilat i parashef ligji i ndërtimit ti mbajmë të njëjta sepse ne nuk po ndryshojmë ligjin e ndërtimit. Neve atyre afateve detyrimisht që duhet të përmbahemi në përputhshmëri me atë ligj. Ajo shka po ndryshon vetëm mjeti i punës. Ne që t'jemi shumë të drejt për drejt, sepse nuk është që po themi diçka që qytetarët e Prishtinës, e sidomos investitorët edhe ata që merren me ndërtim nuk e dinë, nuk po themi diçka të re, që ne po thuj se asnjëherë nuk arrim me i përmbyllë lëndët brenda afatit kohor, pikrisht për shkak të asaj që e thate dhe ju maherët numrit vogull të punëtorë dhe njërë nanë dhe nanën tjetër numrit ma të aplikime dhe mënyrës së punës dhe rritash që e kemi pas, themi plotësisht arkaike. Ta shka kemi bada, më thonë, këtë mënyrën e punës me anë të digitalizimit do të ndikoj drejt për drejti që kjo të shkurtohet. Edhe për shkak se e kemi mundësin shumë atë madhe me i monitoru afatet. Sepse unë ndoshta për hirë vetëm të audiencës, në programin që është instaluar, i cili do i përpunoj këto aplikime, aty këto data janë të reguluara në mënyrë automatike që në momentin që kalon një afat, jepet sinjali që një punë nuk është kry, mbyllet mundësia për të vazhduar afatin zyrtari i lëndës, kështu që me një farë mënyre obligohet se cili që mërënda afatit vetë të kryej detyrimet e veta. Gjithashtu një gjatë që duhet të potencoj këtu, pa dashtën, absolutisht është natyra ime për të justifiku, sepse në momentin që kam pranu me shkume një drejturi ti, le kam ditë se qëfar problematika shka dhe se sa pun duhet, po vetëm për ta sqaruar se jo pak herë ne jemi vonuar në këthyre të përgjigjeve edhe për faktin se kemi pranu aplikacionet e cilat nuk kanë qenë të kompletuara. Sepse në momentin që dikush ka dorëzu një aplikim me letra, ti e ke të pamundur në momentin e aplikimit me i kontrolu gjitha në qofë se i ka dhe ne kemi pranu që ajo të futet në procedur edhe kur ke fillu me pa landën brenda, ke gjetë pa fundësisht nevoj për dokumenta shtesë, dokumenta shtesë, jo nuk është regullu një qështje pronsore, jo nuk është regullu një kontratë si duhet me një investitore, tjere, tjere, dhe gjitha kjo ka zvarrit pastaj afatin atëfar kozgjatjen e kryrjes një landë, që faktikisht e landë ishtë dashtë mos me fillu fare me ju numru dit e aplikimi sepse ka qene pa plot. Me aplikimin digital një gjatë t'il është nuk ka me ndodhë, sepse në momentin që ti e ke një rubrike cila është obligative të pa plotësuar, nuk e ke ngarkuar dokumentin cilin e kërkon e rubrikë, ty nuk fillon me të hecë data fare, sepse quhet që aja aplikim është i pa plotë dhe nuk mund është me shku fare në hapin tjetër. Me një farë mënyrë kjo, si të them, i bën më, të themi, të përgjegjshëm edhe palët që aplikojnë. Sepse nuk është puna, shife, kur ka me një procedur, një problem, si që i kemi ne, që po flasim, sepse po flasim për diçka ditur, është e pa mundur të ketë faj vetëm njëra palë. Aty gjithmonë ka në dy antë, si me thonë, pa përgjithshmëri në kuptimin që nuk hecin gjërat ashtu si shduhet. Po them, shumicën e rasteve i kemi këto probleme ku lëndët janë plotësisht të pa plota, ndërsa ne merim e metode prej ditës në ditë, tentoj me i plëcu dhe kjo pastaj zvarrit procesin. Në këtë mënyrë s'ka më mundësi plëcimi. Drejtoj, çka të ndodhë me ato raste kur ata vetë se kanë aplikuar, themi, në mënyrë fizike dhe do të kërkohet atyre që të kalojnë në procesin digital? Këtë që tem drejten, këtë jemi duke i diskutu, sepse ne në bas të planit që kemi bo, ne kemi vendosë prej 1 janari 2024 lëndë me qenë të aplikimet me qenë digitale,
është një ide që edhe disa landë që janë në procedurë me fillu me hynë këtë mënyrë të trajtimit, po nuk jemi të bindur në qovë se duhet të bëjmë, apo jo, sepse e thash më herët, gjithmonë në fillim duhet jemi të kujdesshëm, sepse fillimi gjithmonë i ka të vështirësit e veta dhe ndoshta nuk është mirë me ungarku shumë para se me i pasë si po ecë me këto lëndë të reja cilat po na vinë. Ka ngaluar 12 ditë, ka pasur ndonjë aplikim deri më tash? Ka aplikime, ne me qenë se thash më herët, natyra njerëzore është gjithmonë me vazhdu me të vjetrën, pavarësisht që ajo mënyre vjetër mund tjetë me shumë kokdhimbje, po natyra njerit është që ndryshimet jo leti pranon. Shumica e aplikimeve prap kanë ardhë në formë të shtypur në letra, ne ato nuk i kemi regjistruar, me qenë se kemi formu një grup të njerëzve që do të asistojnë brenda drejtorisë urbanizmit për të aplikuar në mënyrë digitale. Sepse në fillim një numër i aplikuzve thirën të kajo se nuk i kanë shkatësit e dura për me bë një aplikim digital, edhe me qenë se është një shqetësimi tilë, ne i kemi thonë që jo ofrojmë e ndimes fillimisht, edhe pse me thonë drejten, unë nuk mundem me nejtë pa i thonë gjitha to që mendoj, unë mendoj që gjitho studio arkitekturës mund të aplikoj, i ka shkathësit për me apliku pa kurf par problemin në njërë digitale, sepse fundit një aplikim digital është një loj ngarkimi i disa dokumentave që ne bëjmë, si me thonë, për çdo ditë çka do që bëjmë, qoftë kur konkuron dikund për punë, qoftë kur konkuron me një konkurs arkitekturës, është diçka shumë e thjeshtë që sidomos gjeneratat e reja e mira jonë është që shumica e studioëve të arkitekturës është përplot me arkitekt. Trinj, ajo është diçka shumë bazike, kështu që nuk pres aty me pas probleme. Jam shumë i sigurt që edhe këto aplikime që kanë ardhur në formë të shtypur ka ardhur për këtë farllojn mindsetin që tash më herët që hajde të vazhdojmë me të vjetrën. Po jo, ne do kemi vendosur që prej një janarit aplikimet jenë digitale dhe të trajtohen me procedurë. Si do qoftë asistencë pas kam për të pranun në rast se me të vërtit nuk i gëzojnë ato aftësi teknologjike ose ta kenë themi programin gjithçka në dijenit të tyre. Por do të bëhen ndihma nga këta 7 zyrtarë që i keni apo do të rrisni staf? E kjo është, e mirë është që ne jemi në procedurë të rekrutimit të stafit të rregullt, sepse staf të ri ne nuk mund të marim për shkak të një mal procedurash, jo procedurash, po pamundësish për të pas staf të ri nëpër administratë lokale për shkak të ligjit për punëtorët administrativ, ku diun që lidhet me censusin e vitit 2011 dhe pa u bën një census i ri, nuk guxon me shtu staf, e janë ca gjëra që të sjellin kokdhimbje. Gjithë e dim që kemi shumë pak staf, si niveli qendror, si niveli lokal, në anën tjetër kur dojmë me marr staf të ri, ki gjithë ato pengesa për të marrë. Kështu që ne tash ka po bëjmë, po plotësojmë numrin e zyrtarëve cilët kanë dalë për pensione ose kanë lënë punën, kanë shku diku tjetër, që jemi në përfundim të marrjes edhe të 5 zyrtarëve të ri, edhe detyrimisht do fillojmë edhe procedurën përmes prokurimit, sepse rrugë tjetër nuk kemi. Besoj që jeni në ngjarje që ne deri para 3 muajsh kemi pas dyku rrëth mbi 30 zyrtarë që kanë qenë me kontratë për shërbimet të veçanta. Për herë të parë, pas më shumë se 10 vitesh, Ministria s'ka leju me u vazhdu kontratat tila duke i qujtë si të jashtëlishme dhe ne nuk kemi vazhdu, me qenë se ka qenë këshill dhe, si me thonë, prej anës ministrisë. Kështu që ne jemi me mangu 30 staf, të përfshi këtu normalisht edhe departamentin e legalizimit, i cili ka qenë i tëri me kontratë për shërbime të veçanta. Kemi tentu me zgjidhë për mes ministrisë që me na leju kontrata tila, nuk decidivisht kanë qenë që nuk mund të bëhet ajo, dhe tash jemi para situatës që do fillojmë përzjedhjen për mes prokurimit publik, sepse ligji lejon mundësin me marë për mes prokurimit edhe staf një loj si që merë dhe një kompani, që do ndiqet rruga njëjtë. Uroj që kjo të mos na zgjas shumë, sepse dhe kjo të dish pesh me zgjat për shkak se një ankes të arëzon komplet procedurën, do më dhënë ti mund të shpalësh konkurs për mes prokurimit për 30 veta dhe një ankes e vetë me
ta pëmundson me marë cilin do qoftë, po unë po shpresoj që të kaloj mire dhe të kemi sa më shumë, sepse edhe kjo, sa do që të kuptohemi, procedura digitale e zvoglon nevojën e njerëzve, po nuk anulon komplet, pra abdu njerëz që do i trajtojnë ato lëndë dhe do marim vendime. Drejtor, që ka të ndodhë për ato rastet të cilat nuk kanë aplikuar asë njëherë për lejen ndërtimore, asë në mënyrë mekanike, fizike, theme, asë në mënyrë digitale. Ata, pra ata do tjetë më e letë kjo natyra re, sepse e kam për herë të parë dhe nuk janë të infektuar me ato letrat edhe me ato. Unë jam shumë i sigurt që shumë shpejt, veç tash po shof një disponim shumë të mirë, sepse unë, thash, unë jam edhe me profesion arkitekt dhe po thuj se gjithmonë kam qenë pjesë e profesionit dhe kam kolegë që vazhdojmë, kemi marrëdhënie të mira dhe shof që shumica prej tyre kanë disponim pozitiv. Me mos me pas nevojë me i shtyp, ka 30 kopje libra, shko, lidhi, shtypi, dhe është kokdhimbje shumë e madhe, është punë, është kosto, është ndotja ambientit, sepse e letër duhet me u prodhu prej diçka, domethënë është diçka që vërtet do t'i ndihmoj shumë edhe arkitektët, po normalisht edhe neve. Shefe, pa u kriju situatë ku dy palët ndihen komod, nuk ka rezultate të mira. Unë gjithmonë jam për atë me trajtu si se edhe ashtu edhe fundi-fundit çka është një shërbim një administratë komunale, është diçka që menaxhon me kërkesat e njerëzve dhe në qovë se ti je vazhdimisht në kundërshtim me kërkesat e atyne për cilë të shërben atër kush qëllimi me egzistu. I bje sikur që ti, shu që neshka po përpiqemi është me i lecu gjithë këto shërbime, me dhonë rezultate matë mira. Jo gjithmonë gjithë kanë me qenë të knaqën, ne ata e dim, po masat dërmuse jemi shumë të sigur që vesh po shprehin, si me thonë atë farë entuziasmin për natyrën e re të aplikimit edhe... Drejtor, gjithashtu e cekët që keni pasur për kruajën e kryetarit Roma, me qenë se veta i është arkitekt, në cilat forme e keni gëzuar këtë për kruajën? Po në gjitha format, me thonë drejten, është diçka që është pjesë e ati vizionit për kryeqytetin, dhe me thonë, nuk është diçka që ne e kemi nëzjerë gjatë rrugës si ide digitalizimin, ka qenë diçka cila ka qenë ndërpikat kryesoret dhe të promovimit ti para se të vi për të fitoj për kryetar. Kështu që në gjdo hap që e kemi normalisht, të paturit një vizion edhe të kryimit një agende për të implementuat vizion nuk është e njëjta gjakë, kështu që në atë rrugëtim normalisht që ne kemi pas shumë sfida, kemi pas shumë ide, gjithmonë kemi mendu se si mund të bëhet mas miri, sepse edhe pse thash më herët shumë vendet të rajonit e të Evropës, mos temi po, e kanë të digitalizun procesin, nuk është se gjithë e kanë të njëjtën njërët, njëjtën praktik, kështu që gjithmonë ka pas dilema, krahasime, të shkojmë në këtë variant, apo në atë variant, gjithmonë jemi përpjek që gjithë ato shka kemë ditë, shka kemë pa, nga ajo që kemi pas edhe eksperiencat tona personale jashtë Kosovës, me i paset cila është ma e mira për Kosovën, sepse nuk është gjithmonë, nuk është diçka që funksionon mirë në Britani, funksionon automatikisht edhe në Kosovë, kështu që në këtë drejtim ne kemi pas, si me thonë, debatet shumë, ta e mira është që ne me kryetarin flasim si dy kolegë pa pozicione kush se qka është për momentin, po i themi gjitha to se qka mendojmë që është ma e mira dhe është, si me thonë, edhe një knaci me punu me njerës cilë të pranojnë me diskutu deri në nivelin kur jemi të bindur gjithë se qaj është varianti ma i mirë, s'ka rëndësi se kush e thotë, ose cilë e tha i pari, po është me rëndësi me pa me qenë të me besu që ajo është ma e mira. Si pas juve, cila është lagja që e ka planin më të mirë arkitekturor? Me të drejten, kjo është tash nuk po du me qitë gisht në taj kërkujt, po
Ndoshta edhe koha që proceset që ne kemi kalu, rrethanat që i kemi pas, nuk ka qenë lehtë me bo plane këtë kushedi se çfarë cilësie, sepse po e shoh edhe sot që po flasim ne dy këtu, ne kemi disa iniciativa për disa plane që jemi të kujë hartu dhe po e shohim sa vështirë është. Më thonë, punosh me një vend ku ti s'ke pas katastre, din gjithë që katastri ka qenë i vjedhur prej mas luftës, me harta super të vjetrume, me harta cilat në shumë rastas nuk ju është ditë vërtetësia, sepse ti kur ke kopje dhe nuk e ke një original, dhe më thonë, ti je edhe para një situate ku nuk je shumë i bindur në qovë se edhe ajo është 100% e sakt, të pa digitalizume, të vizatume me dorë, me pronsit nga të rume, edhe sepse baza për të bë një plan urbanistik është toka, është toka dikuj gjithmoni të akon, mardhanjet pronsore janë thelbi për të zhvillu një plan i cili funksionon ose nuk funksionon. Dhe gjitha këto kanë shkaktu shumë probleme që shumica planeve, jo shumica, po nuk ka pothuaj se plan në Prishtinë cila në vetë vete nuk përmban problematika të tila. Për më u këthy se pa dasht se nuk është që po iki me thonë se cili plan është më i mirë ose cili jo, më i mirë janë të ngjajshëm. Po du me lidh prap me arsye ndoshta që sonte të jemi këtu, digitalizimi i jep mundësi edhe planifikimi më të mirë për të ardhmen. Sepse në momentin që po flasim ne me aplikime digitale dhe gjithë ato, ky proces i dhanjes së lejeve do të regjistrohet dhe automatikisht do ruhet në një databazë, çdo leje që lëshohet do ketë mundësinë më u papi gjithë kujt në Prishtinë se çfarë relacione urbanistike krijon me rrethinën. Dhe ne do kemi mundësinë që kur lëshojmë lejen tjetër, ose edhe vetëm kur aplikon investitori ose arkitekti që punon me një lokacion caktum, ka me ditë se çka është të ndodhë rreth e rrotull, dritash se ka pas atë mundësi. A i ka pas informacione dhe vesh se çka mund të bëj me parcelat cilat a i ka trajtu, po çka ndodhë rreth e për qark, a është në shunë i leja, a është në ndërtime si për diçka, a është në procedure si për kushtë ndërtimore, ose leje ndërtimore, nuk ka pas fare mundësi me pas informacione. Dhe kjo ka ba që shumica e bloqeve shumë vanesore në Prishtinë mund të kenë kualitetet izolume brenda vetë vetit, po me blokun që e ka ngjitë s'ka kurfa relacioni, sepse s'ka pas si me krijuat relacion, sepse s'ka pas as informacion në momentin që është bo projekti për një pjesë caktume se çka ka me ndodhur rreth rrotull ose çka është vetëm në procedurë duke ndodhur rreth rrotull. E digitalizimi jep këto mundësi që ti me pa ma gjonë hapsirën cilën ti vepronë dhe me u bo pjesë e saj, sepse qyteti nuk është shuma ndërtesave të cilat ndërtohen, po është mardhënjet që kryojnë ato ndërtesa në mes veti dhe po them, benefiti digitalizimit është i shumë fishtë, të ndimon edhe planifikimin për të ardhmen shumë ma të mirë. Fritor, të falenderoj shumë sot që ndohet këta hapa pozitiv, të jemi për gjithë qytetarët e këti vendi, gjithë qytetarët e komunës e Prishtinës, ku do t'i shujojnë se cili benefitit edhe të platformës, por edhe të këtyre iniciativave që vetë se keni ndërmarë dhe ka vitit ashtë që po mirën i me to. Falemderit juve për mundësin.